Mirëmbrëma, shikues të nderuar Jakupo, takohemi edhe me një emision të radhës kushtuar referendumit të 30 shtatorit. Për të biseduar në sonte rreth fushatës që po zhvillojnë partitë politike për referendumin e 30 shtatorit, në studio kam përfaqësuesit e tri partive politike. Këtu është zonja Bujare Abazi, përfaqësuese e Aliancës për Shqiptarët. Në krahun tim të djathtë kam zotin Arbër Ademi nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Kastriot Rexhepi nga Lëvizja Besa, krahu i Bilal Kasamit, përkatësisht partia që drejtohet nga zoti Kasami. Të nderuar musafir, mirë se erdhët. Mirë se u gjetë. Mirë mbrëma, mirë se u gjetë. Po ashtu një sqarim për shikuesit se të ftuar në këtë emision ishin edhe përfaqësuesit e tri partive tjera politike, përkatësisht zoti Muhamet Zeqiri nga Lidhja Social Demokrate, po ashtu edhe përfaqësues nga Partia Demokratike Shqiptare dhe nga Lëvizja Besa që udhëhiqet nga zoti Afrim Gashi, mirëpo ata nuk ju përgjigjen ftesës për të qenë pjesë debatit të sonte. Sidoqoftë, me musafirët që kam këtu të pranishëm sonte, do të debatojmë rreth asaj se si po zhvillohet procesi i fushatës dhe natyrisht duke zbritur në detajet rreth qëndrimeve të cilat ata i paraqesin në fushatë. Zonja Bujare, me që jeni femra e vetme në studio, të fillojmë me ju. Si po zhvillohet fushata e Aliancës për Shqiptarët? Unë kisha shtu femra e vetme edhe këtu në emision, po edhe femra e vetme si shefe e shtabit, që dhe që gjithë fushatën lidhur me referendumin e 30 shtatorit. Mendoj se është një privilegj, mirë për një përgjegjësi, aq më tepër kur bëhet fjalë për një sistem të madh, do të gjitha strukturat e Aliancës për Shqiptarët, gjithandej nga i kemi, për të organizuar, dhe për t'i futur në ato aktivitetet rreth njoftimit, rreth tubimeve, rreth debateve me qytetarët lidhën me referendumin. Ne kemi 27 shtabe rajonale dhe lokale, kemi shefet e shtabeve, unë kam në ekipin tim 7 antarë, mirë po ka edhe antarë të tjerë që janë të angazhuar me punë rreth fushatës. Ne menduam se është mirë të jemi në ato 3 komuna, ku i dheqin kandidat për partisë tonë, në Gostivar, zoti Alben Taravari, në Bogovin, zoti Albon Qimaili, edhe në Vrapqist, zoti Isen Shaban. Do të jemi në këto tre komuna, po pashtu jemi edhe në qytetet si që është Kumanova, Shkupi, Tetova, Kërqova, Manastiri, Struga, Dibra, edhe gjithandej në vendet më të vogla ku shtrihet struktura jo. Mënyrën se si kemi organizuar takimet, që si është të bimet, janë formë debate. Do të përveç asaj që ne i tregojmë arsyet, sepse duhet me 30 shtator të i përgjigjemi ftesës pozitivisht edhe masovisht të dalim në referendum, atër janë edhe pytjet e gjitha tyre që kemi si misafirë se për çfarë do pytje që i tangon lidhur me referendumin. Me që filluam me opozitën, vazhdojmë me zotin Kastriot Rexhepi. Lëvizja Besa, si që ndrot me fushatën? Lëvizja Besa po ashtu ka një rol aktiv në fushatën për referendumin, pasi që integrimet euroatlantike janë një nga kapitut më të nësishën në edhe programën e partis, dhe me që duhet që të organizuar këtë referendum për të deklaruar qytetarët rreth marrëveshjes të Prespës, edhe ne jemi aktiv në teren për të sensibilizuar në maksimum elektoratin për të dalë dhe për të votuar në atë mënyrë që referendumet jetë i suksesshëm. Kemi organizuar shtabin qendror dhe jemi prezent në gjitha vendbanimet shqiptare me tubime klasike, me takime derë në derë, me takime më të vogla direkte, me shpëndarjen të pamfleteve, kemi bërë dhe një broshur. Dhe me brenda mundësive që i kemi si parti opozitare, pasi duhet të parasysh se nuk ka financim për referendumin nga shteti për harxhimet e fushatës, normalisht që jemi të kufizuar edhe në mundësit që të jemi aktiv, edhe aqësa do të këshim dashur që të jemi aktiv. Po brenda mundësive, besoj që kemi dhënë një kontribut të rëndësishëm për të qenë ky referendum i suksesshëm.
në rrethana kur Bashkimi Demokratik për Integrim si parti në pushtet i ka për krah edhe partitë shqiptare opozitare, e ka më lehtë që të bëj fushat për ta mobilizuar të paktën votuesin shqiptar që më 37 orë të jetë në kutitë e votimit. Unë dhe jo vetëm unë, po dhe partia politike të cilën e përfaqësoj unë, referendumin e 37 orit e shohim si një akt të rëndësishëm me peshë të madhe historike në historinë më të re të vendit tonë, andaj e gjithë fushata dhe gjithë aktivitetit të cilën po e bëjmë partit e ndryshme politike të cilët performojnë në spektrin politik të Republikës Maqedonisë, e konsideroj si agent për te i partijake, e konsideroj si agent për te aty në përcaktimeve tona programore e ideologjike, po sigurisht se antarësimi vendit në familjen evropiane dhe në familjen euroatlantike në përgjithësi është një pike ku na bashkon gjithë partitë politike shqiptare në Republikën e Maqedonisë. Dhe sigurisht se është një atmosferë miqësore, deri tash nuk ka të evidentuar diçka ndonjë parregullsi apo ndonjë do të thoja edhe incident, po përkundrazi ne edhe takohemi gjatë aktiviteteve tona në për qytete të ndryshme, në për vendbanime të ndryshme dhe sigurisht se i gjithë kjo aktivitet shkon në konton që sa më shumë qytetarë të këti vendi, pa dallim partije politike, pa dallim etnitetin të cilët ata i përkasin, të dalin dhe të votojnë dhe të shprehin qëndrimin e tyre për këtë çështje po e ritheksoj me rëndësi historike. Bashkimi Demokratik për Integrim me kohë ka formuar shtabin qendror në krye me doktor Atilla Rexhepin, po ashtu është formuar struktura për brenda shtabit qendror dhe njëkohësisht kemi themeluara 35 shtabe komunale që korespondojnë me numrin e degëve të cilët i kemi të formuara si parti politike. Për post takimeve dhe agendës kryetarit Ahmeti dhe vetë shtabit qendror, ne kemi dhënë orientime si shtab qendror edhe shtabeve komunale që të kenë agendën e tyre dhe ata e kanë agendën e veçantë dhe aktivitetet e tyre të veçanta në nivel lokal dhe në nivel të territorit ku ata ushtrojnë veprimtarinë dhe deri tash besoj se jemi të kënaqur me gjithat edhe fluks të qytetarëve edhe interesim të qytetarëve të cilët e kanë shprehur lidhur me mbështetjen e kësaj çështje të njërëndësie, do të thoja jetike për vendin dhe për shoqërinë e Republikës Maqedonisë. Prandaj jo vetëm me partitë të cilët përbëjnë koalicionin qeverisës, po do të thoja edhe me partitë të cilët janë jashtë koalicionit e qeverisës. Kemi deri tash nuk kemi ndonjë vërejtje për ta notuar e për ta shprehur edhe këtu edhe gjithkund, po përkundrazi përshtypjet dhe përvojat janë të mira nga ajo që e hasim në teren. Ku e keni fokusu fushatën, cilat pika, kur i drejtojni sidomos elektoratit shqiptar, kur kemi parasysh faktin se shqiptarët njënë si popull që kanë orientim euroatlantik që herët. Tani, me qka konkretisht të shironi ti motivoni që ata tjenë me 37 orë në kutinë e votimit? Po, shqiptarët në Republikën e Maqedonisë, po do të thoja jo vetëm edhe shqiptarët, po të gjithë etnitetet të cilët jetojnë dhe përbëjnë strukturën shoqërore të këtij vendi, me kohë kanë shprehur orientimin e vet strategjik, ajo është antarësimi i vendit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Mirë po shqiptarët në veçanti me kohë kanë betonuar orientimin e tyre euroatlantik. Prandaj tash kjo është një mundësi dhe unë besoj se është një, menzi se kanë pritur të kemi një mundësi të tillë ku në përmjet të referendumit, në përmjet kësaj forme të deklarimit të drejt për drejt qytetarëve, të shprehur të vullnetit të drejt për drejt qytetarëve, të shprehen edhe përcaktimin e vetë për të bërë pjesë strukturave euroatlantike dhe pjesë bashkimit evropian. Pra ndaj shqiptarët nuk ka nevoje mund ndoshta që duhet të harxojmë së tepërmi për t'i bindur ata, po sigurisht se kjo fushat nuk është vetëm fushat e Bashkimit Demokratik për Integrim, nuk është vetëm fushat e partive
tjera politike që dhe sot jemi këtu në këtë rjesë, për është fushat për te partijake dhe sigurisht se duhet të një mobilizim i madh edhe i qytetarëve të cilët mos të lëmë kurrë të rastit, po të shprehim vullnetin e tyre dhe përcaktimin e tyre për një të ardhme më të mirë për vend. Prandaj mendoj se shqiptarët me kohë e kanë përcaktuar këtë orientim dhe tash është momenti që ta dëshmojnë edhe praktikisht duke dalur më 30 shtator dhe duke votuar për në referendum. Zonja Bojare, çfarë e ka shtyrë konkretisht partinë tuaj që tjetë pjesë e fushatës për referendumin e 30 shtatorit, kërë kemi parasysh se jeni parti opozitare, të zëmë në blokun Macedonas, nuk është kjo atmosferë, VMRO DPMN, nuk është përkra LSDM-s për të ftuar qytetarët që të marrin pjesë në referendum. Mendoj se nuk mund bëjmë një analogji të tillë, për arsye se orientimin pro NATO dhe pro EU nuk filloi në momentin kur ndodhi marrëveshja e Prespës, po filloi në momentin e 27 prillit të vitit 2018. Do thotë kthesën e madhe për nga NATO dhe për nga EU BE u bë 27 prill, kur ju e dini se lideri i Aliancës për Shqiptarët e pagoi shumë shtreg, qetësisht mund ta kushtonte edhe jeta. Kjo kthesë edhe kjo orientim tregon mjaft qartë se ne qysh më herët deshëm të largojmë një diktaturë, afat gjatë fatkeqësisht, disa vite e kishin, do thot binomin BDI dhe VMRO, dhe donim të japim shans një partije tjetër e cila do të asilte, do të bënte reformat ashtu si proklamohesht e vitin 2016. Do të thot jetë për gjithë qytetarët që pastaj ndryshuan gjërat. Jemi bashkë për arsye se mendojmë se ky proces është përtej një kryetari partije, qofti BDI-s, qofti VMRO-s, qofti LSDM-s. Do thot kjo e mirë është për gjithë qytetarët e Maqedonisë. Ne si parti që përfaqësojmë, reflektojmë shqiptarët, kërkesat e shqiptarëve, duke u nisur nga sondazhet. Në gjitha sondazhet shqiptarët ishin se janë mbi 80% pro. Atë nuk kemi si vepër ndryshe përveç se i thrasim në referendum dhe i thrasim për një ditë tjetër nga ajo që i kishim në të kaluara. Do thotë për disa vlera që ka kohë që ne i harruam, o gjithsesi i ndruam me ato vlerat e mirëfillta me disa vlera tjera. Në kuptimin gjyqësor të korruptuar, institucione të partizuara, shkollim jo kualitativ, shëndetësi jo kualitative. Të thotë, ne duam të përshtatim ose të afrojmë shtetin tonë rreth shteteve të cilat i kanë të i kaluar këto probleme që kishim ne. Dhe për të bërë këte, atëherë duhet ne të jemi antare e NATO-s fillimisht, edhe pastaj në qershor, po si plotësojmë ato kushtet, gjyqësitë e reformuar edhe gjitha ato tjera që kërkohen nga Këshilli Evropian, atëherë do të kemi shansin edhe të bashkangjitemi familjes të madhe të shteteve të Evropës me demokraci të mirëfillt. Zoti Rezepi, Lëvizja Besa po ashtu është në opozitë. Krahu që profesioni ju natyrisht dhe cilat janë motivet e strukturës tuaj që të jeni pjesë e fushatës kur po ashtu jeni parti opozitar? Po, unë nuk desha të reagoj në fillim të emisionit se bëhet fjalë për temën e referendumit edhe duhet që t'i sensibilizojmë sa më shumë në këtë temë qytetarët, po pasi se këtë përsëri krahu, të duhet që të distancojmë nga konstatimi juaj, ka një parti Lëvizje Besa, e cila është regjistruar dhe funksionon në organet e saj, e për më tutje besoj që janë egzageruar gjitha sqarimet në këtë drejtim, që mos e banalizojmë, kisha lutur që të jeni korekt dhe të drejtoheni si Lëvizja Besa. Me korekci maksimale me kryetar Bilal Kasami, a këtu krah nuk ekzistojnë. Me korekci maksimale nuk duhet të luaj rolin e gjykatës, gjykata le të vendosë se kujt i takojnë vulat e Lëvizjes. Unë vetëm nuk duhet që asnjërin nga për momentin atë gjykatë të cilën e përmendi, Lëvizja Besa e ka kryetar Bilal Kasami. Po, ajo është temë tjetër dhe jemi mështë temë. Në mështë paku duhet që të jemi pjesë e tema e sotme. Lëvizja Besa ka dalë në fushat për referendumin me moton po për NATO dhe BE si Shqiptar jo si përqindja. Pse kemi dalë edhe pse jemi parti opozitare?
dhe do ndërlidhem me pyetjen që ja bëtë dhe zotri Arbrit, që çka balafoqohemi, se çka i themi neve qytetarëve në takimet, është pikërisht ajo që të bëjmë sqarimin se nuk bëhet fjalë për një fushatë të cilën e udhëheq një parti e caktuar politike, ose cila është në benefitin e një partie politike, po qoftë edhe Lëviza Besa, por energjinë më të madhe kemi fokusuar në sqarimin që ky referendum ka të bëjë me mirëqenjen dhe benefitin e individit dhe shoqërisë në tërësi, pa ona parasysh ngjyra politike. Dhe pikërisht aty është edhe momenti ndoshta i mos vendosmërisë ose apatisë të disa nga qytetarëve, nga dëshpërimi i nga periudha e kaluar dhe nga mendimi që mbasi që në një vijë janë më shumë parti politike, çka do të kishte ndryshuar nëse ne kishim votuar për këtë referendum dhe nëse referendumi është i suksesshëm. Deri në ato konstatime që edhe nëse hymë në Evropë, do të vinë nga Evropa politikanë, po këta politikanë që janë këtu e që kanë qanë, do të vazhdojnë më tutje. Dhe ne vazhdimisht e kemi sqaruar që bëhet fjalë për të ardhmen e vendit, bëhet fjalë për integrimin në NATO fillimisht, që të siguron, garanton sigurin e vendit, pasi që Ballkani është një region i cili ka kaluar disa faza, disa turbulenca dhe vazhdimisht edhe popullata ka qenë fillim mënyrë në atë ndjenjen që çdo herë shtetet përreth janë me pretendime territoriale, me integrimin në NATO veç hyet një familje ku garantohet stabiliteti dhe siguria e vendit. Po ashtu me integrimin në Bashkimin Evropian do të rritet niveli demokratizimi dhe do të bëhen, do të duhet të mbrihen paraprakisht si parakusht të gjitha ato reforma të rëndësishme që pseku edhe kolega nga Aleanca, si që është gjysori i pavarur, sundimi së drejtës, minimizimi i korupcionit, një arsimim i avansuar, një shëndetësie avansuar, ndarja e shtetit nga organet e gjyqit, pëhen reforma cilat duhet veç kanë qenë të premtuar në të kaluar, dhe kemi parë që kanë shkuar shumë e vështirësi. Mirë po, më rëndësi është që për këtë moment pas një dileme më mbështesim pa rezervë referendumin dhe mundohemi të bindim që shqiptarët, sidomos po edhe elektoratin tjerë dhe qytetarët e etnive tjera, që duhet masovikisht të darin në 30 shtator, pasi që e dim që edhe cenzusi është shumë i rëndësishëm për të patur një sukses të tërësishëm të këti referendumi dhe mos të jepet asë një hapsirë, por edhe ti, në falë mënyre, ti jepet edhe goditje e fundit të gjitha qarqeve anti-NATO dhe anti-BE, të cilat veç edhe haptas operojnë në Macedoni dhe në kohën e fundit me ndikim edhe me shtetet të cilat nuk i konvenon integrimin e vendit, e kam bëhat fushat. E tash, besoj që ne në këtë drejtim s'kemi patur kur far dileme që duhet të jemi maksimalisht me mundës kapacitetin tonë që kemi në teren, për të animuar pjesën opozitare të votuzve, në që të jetë si shtojc e atyre qytetarëve të cilët kam prirje më shumë të mbështesin partitë të cilët në qeveri dhe të bëjt një tërësi. Nëse do të këshim qënë, ne si një tërësi në veprim në teren, atëherë do të kishtë një huti dhe do të kishtë ndoshtë edhe efekt, kundër efekt dhe disa qytetarë nuk këshin dalë për shkak të i natë ndoj një partije për një partijës tjetë. Thot, qartas, duhet qytetarët të kemë të qartë që këtu nuk bëhet fjalë për parti, se për lider partijak, apo për benefit në një lideri. Asë një parti zëtë mund të merë primatin, apo të pretendon që është merita e asaj partije, është merita e qytetarëve të cilët kanë kontribuar në këtë procesin, edhe që përmendi edhe zonja Bujare, kur u bëhet dhe ndryshimi i pushtetit, dhe kur ishim në një moment kër Macedonia ishte larguar shumë nga NATO. Një kod gjatë, mendohesht që vetëm se shështja e emrit problem. Mirë po në samitin e fundit në Varshav, lista u zjerua me shumë problematika tjera, të cilat disa filluan dhe adresohen, mirë po duhet të përfundohen të rumbullaksohen, se fundit me referendumin ne do të pranojmë, do të shkyqim derën drejt integrime, ma ndë të vinë faza e dytë, këtë duhet bëjë ndryshimet të kushtetuse që sinkronizimi si mbas marveshjes të prespës, kur aty dhe duhet shfizohet rasti edhe në koordinim me qitha subjektet në bisedim, që të diskutohen e qështet të hapur artash në komët të gjatë, që të zgjidhet edhe
me një harmoni të mbreshme, Maqedonia të hapëron drejt Unionit Evropian dhe mandej të fokusohemi të gjithë si pushtetit e bën detyrat e vet, por si opozita me sugjerimet, me monitorimin, me kritikat që të mund të përmbushet afati i implementimit të parakushteve që do duhet që të hynë në fuqi ftesa. Zotë Arber, në blokun Macedonas, beteja e debatit zhvillohet të ajo se sa marveshja e prespës eruan identitetin Macedonas. Por, kur jam të vitje shqiptarët, marveshja e prespës është plëtsisht në interes të shqiptarët? Me vetë faktin se një marveshja e prespës hap perspektiv për vendin dhe për gjithë shoqerin, sigurisht se dhe shqiptarët janë pjesë thelpsore rëndësishme e kësa shoqerie dhe sigurisht se e njëta marveshja është një interes të tyre. Shikoni, diskutimet lidhur për të zgjidhur kontestin që ka të bëj me emrin janë zhvilluar për më tepër dekada. Prej nga themelimi i Maqedonisë si shtet e këtej, për më tepër se 27 vite diskutohet që gjendet të zgjidhje për këtë çështje. Jo, më kot u nënshkrua dhe marveshja për koshme më vitin 1995, si mundësi, si rrugdale që Maqedonia të vazhdoj të hapëroj në strukturat ndërkomtare, të bëhet pjesë e strukturave ndërkomtare, e në ndërkohë të zgjidhë dhe edhe çështjen e emrit. Unë mendoj se shqiptarët, jo vetëm mendoj, po jam mëse i bindur, nuk kanë problem me identitetin e tyre dhe as kush në as një moment caktum historik nuk e ka kontestu identitetin e shqiptarve në Maqedonia dhe identitetin e shqiptarve në përgjithsi pa dalim sa ata ku jetojnë. Po duke pasur parasysh peshën dhe rëndësin e kësaj marveshje me cilet hapet perspektiv për vendin dhe për gjithë shoqerinë dhe për shqiptarët si pjesë e shoqerisë, konsiderojmë se është një marveshje me peshë historike që Maqedonia si hapë perspektiva caktuara. Shqiptarët me kohë jenë orientu aty ku duhet. Na me kohë kemi kultivu, kemi fillu dhe kemi kultivu një partneritet të pashkëputshëm e strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian. Dhe nga ky partneritet nuk e kemi në plan që të shkëputemi. Tash e më tutje, edhe në të ardhmen. Edhe se dalja në referendum, edhe për kundër disa teorive të ndryshme, edhe për kundër disa tezave të ndryshme se ku janë shqiptarët, a janë këndej, apo a janë andej, a janë transishëm, apo e humbi në rolin e tyre e kështë me rrath, unë i konsideroj se absolutisht të paqëndrueshme në këtë moment dhe për këtë temë për cilin po diskutojmë, dhe besoj se ata duke dalë në referendum do të trasojnë rrugën për shtetin, për se cilin prej nesh, për edhe për gjeneratët të cilët do të vinë. Pra ndaj, edhe si qeveri, edhe si parti politike, edhe gjithë ne këtu shka jemi, pra ndaj jemi pjesë e këtyre fushatave për të adhën kontributin tonë, për mos me alën rastit, duke animuare, duke mobilizuare, sensibilizuar gjithë opinionin që të dalë dhe të votoj dhe të vullos përcaktimin tonë strategjik të cilën e kemi përcaktuar me ko. Pra ndaj, mendoj se një marveshje këti e është e rëndësishme dhe se shqiptarët në shikuar historikisht kanë dhënë kontributin e vetë prej fillimit e deri më tash, deri në momentet në nënshkrimit dhe pas në nënshkrimit, po dhe pas referendumit, sepse dhe pas referendumit dhe të rjedhin detyrime, obligime për të gjithë ne, edhe mu më gëzën fakti se kemi edhe parti politike që janë pjese e kuvendit Republikës Maqedonisë, ku sigurisht se do të mbështesin të gjitha ato nisma, shpresoj që të mbështesin gjitha ato nisma të cilat janë në funksion të rëmbullaksimit të gjitha detyrimeve të cilat rjedhin nga marveshja e prespës. Opozita, nuk jam as pak dakord, edhe mendoj se individet që ishin pjesë e delegacionit gjatë kohës kur po ishte marveshja, ishin më shumë dekord, flasë për individ shqiptar, ishin më shumë dekord për arsye se ju shifni se në marveshje qëndron se në dokumentet e tona të udhëtimit do të qëndron Maqedon, viz të Maqedonis Perior. Tash parashtrot pytja se të qëndron për shqiptarët. Parashtrohet pyetja që ndodh me marveshjen e Ohrit.
Arizonat marveshin e orit, tash kjo marveshja Prishtinës. Mendoj, ka gjëra të cilat, fatkecisht, ne nuk ishim pjesë e këtyre takimeve, kështu që nuk kemi informata, nuk ndodhe që pastaj të mblidhen partitë shqiptare dhe të spjegohet se si është paramendua jo edhe si ka arë në përfundim të saj. Mirë po, kemi aty friga se mendoj se kjo rjedh nga një problem viti 2010. Pse, në vitin 2010 ose 2011, mësë më kapë një për fjale, kishim ne, si kur në gjitha shtetet tjera, se jemi qytetar të shtetit të Republikës të Maqedonisë. Pastaj ajo ndrohet se ne jemi Maqedonas, nga Maqedonia, Maqedonas, në dokumentet tona, nësë ishini, të shqytin se shkojnë Maqedonas. Kjo është një marveshje që ka bërë Gordana Jankulovska me Ali Ametin edhe me Nikola Gurevski. Arsyja, pse, edhe qka është fitu në këtë rast, qka ka qenë mjetë këmbimi, e nuk e di, kemi dyshimet e tona. Mirë po, kjo është një vazhdimësi ati momenti, që tani, kur ndodhi marveshja e mes Greqisë dhe Maqedonisë, nuk ishte nevoja shumë të brengosen pjesa Maqedonë, pala Maqedonë. Kështu që në atë pjesën ku thohet se në dokumentat e tona do të qëndroj, do të pa bërdalim, se shqiptarët është e vërtet që nuk ju kanë testuar identitetin në asnjë moment, mirë po nëse ne nuk i kemi në evidencë as fundi edhe në dokumentat nuk na shkruan as fundi, atëherë më tregoni si do të dëshmojmë ne sa jemi edhe a jemi këtu. Edhe a jemi autoktona apo jemi kështu në kalim? Që osë më lejon? Pa, se të kalojmë atje me që u përmend. Po, që osë më lejon. Pra, shqiptarët në asnjë moment nuk mendoj se kanë qenë dekor, edhe jo për momentin tash për cilin po flasim, po edhe për momente më të hershme, pra, kur edhe Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ka ekzistu si parti politike, nuk ka qenë themeluar si parti politike. Po, veçanërisht, pas formimit, edhe pas konfliktit 2001, edhe pas formimit të vetë Bashkimi Demokratik për Integrim, ne në vazhdim si e kemi dhënë kontribut për përcaktimin tonë strategjik, edhe si shqiptar, por edhe si shtet. Sepse dhe shteti ka bërë ato përcaktimet e veta dhe prioritetit e veta strategjik. Do dalim edhe aty. Në pjesë e bërthamës ideologjike, edhe të partijës cilën në përfaqësoj, është integrimi. Në radhë të parë integrimi në familjen evropiane dhe në familjen euroatlantike. Dhe në vazhdimësi e kemi provu, e kemi dëshmu, se kemi qenë edhe në periudat vështira për shtetin dhe shoqërinë tonë, kemi provu dhe dëshmu se jemi ndërgjegja, arsyeja edhe brenda qeverisë, edhe brenda shoqërisë të quajmë politike në vendin tonë, për të ruajtur atë prioritet strategjik të vendit dhe të shqiptarëve. E pas formimit të kësaj qeverie të re, ju jemi dëshmitarë se u intensifikuan negociatët për ta finalizuar e rëmbullaksuar këtë çështje transishme. Bashkimi Demokratik për Integrim ka pas përfaqësuesit e vetë në gjithë ato negociata. Pse pritëm 16 vjet? Pse pritëm 16 vjet nëse Bashkimi për Integrim, gjitha zgjedhjet e koshme, parakoshme, kishte gojen plot. Kishit gojen plot se jeni në aeroplanë dhe jeni në Niska, Brukseli. Po, pa të jetë. E për ju, asë një nuk e arritë të qëllim. Bile për kundrazi, me gjithë veprime që i bërë, qofë Shkopi 2014, qofë ndrimi i emrit aeroportit, gjitha ishin vepra me të cilët i rritohesht e ana greke, edhe faktikisht nuk të goshtë ndë një farë dëshire për një marveshje që i bëmë tash. E kishim edhe kësriotin e postaj në qofë se më lejoni. Në qofë se më lejoni, do të bëj përpjekje që t'jam i shkurt. Pse para 16 viteve jo, e pse tash po? Besoj se jemi koshient se për të zgjidhur këtë çështje transishme duhet të ekzistoj edhe vullnet ndërshtetëror. Rrethanat janë tash të këtila që favorizonte zgjidhjen dhe rrëmbullaksimin e çështjes së emrit. Kishim në Greqi një qeveri e cila kishte vullnet dhe ka vullnet, pati vullnet për të arritur një marrëveshje të tillë, po dhe në Republikën e Maqedonisë pati vullnet, erdhe konjunktura politiket caktuara të cilet indihmuan edhe BDI-s edhe gjithë shqiptarve që të rëmbullaksohet kjo çështje. Por sërim të kjo se BDI ka qenë dekore dhe atëherë. Nuk ka qenë. Se VMRO ka pas politikë me cilën nuk është dasht, nuk ka dasht bënë marveshje, atër thotë si ju keni shku barabar me ta që ka kanë dasht ata, edhe tash kemi arë në një situatë, kur këtu, lësë dhe më ja.
ka dëshirë dhe i bënit sa ndrime. Edhe në Bukuresht, qeveria asaj kohe, në qovë se ju kujtohet, pati gatishmërinë, ku ishte pjesë dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, që të zgjidhet çështja e imrit. Mirë po, hasi në veton greke, që do të thotë se edhe atëherë, edhe sot, në 2007, në qëse... 2007 ka qenë PDSH-ja. Po, në 2007... Ka qenë PDSH-ja po, dhe ka qenë Imer Selmani, si mirë, përfaqësuesi. Imer Selmani... Jo, PD-ja. Po, mirë. Ka pas, shqiptar kanë pas përfaqësuesit e vetë, po ajo vëmëro dëpëmëne, atërë shprehi ga dishmëri, mirë po hasi në vetën greke, që du të theksoj, edhe ta vë në pa, se për ta arritur dhe një marveshje e tilë, nuk mjafton vetëm vullneti një individi, nuk mjafton vetëm vullneti një partije politike, por janë më tepër rrethana që dalin nga kufit nacional të një shteti, edhe rrethana tjera geopolitike që tash ekzistuan dhe favorizuan një zgjidhje të këtij. Prandaj për dekor nuk mund të flasim se BDI, sidomos në periudhën kur u intensifikuan negociatat, kishte rolin e vetë kyç, edhe unë mendoj, me ju thonë drejten, se është e rrugës, Ministri Punëve të Jashtëm të diskutoj e të negocioj me homologun e vetë grek për çështjet këtila, se është pjesë e portfolios së ti, pjesë e lëndës punës së ti që është në atë ministri. Mirë po, ai ministër ka pasur mandatin e gjithë qeverisë, ka pasur mandatin edhe dy liderve më të mëdhej të partive qeverisë. Askush nuk e kanë teston aftësinë dhe punën që bëri Dimitrovi. Tjetra, marveshja e Ohrit. Në qo se shkurt edhe dy qështë. Marveshja e Prespës nuk e derogon në asnjë moment, në asnjë pikë marveshjen e Ohrit. Marveshja e Ohrit dhe fryma marveshjes Ohrit është udhërrëfyesi për të patur barazi, paqe, siguri, stabilitet dhe mardhënjët mira ndër etnike në Republikën e Maqedonisë. Dhe në momentin kur do të realizohet, se nuk është realizuar. Njëna tjetrën nuk e përjashtojnë këto dy marrëveshje. A sa janë shqiptarët dhe pas saj marrëveshje, cilët do të jenë konsekuencat, ne edhe me preambulën e vendit, shqiptarët kanë vendin e tyre në preambulë dhe askush nuk e konteston. Ta shedim se si... Jo, në preambulë e kemë popullin Maqedonës dhe... Qytetarët shqiptarë, turkësër... Po, qytetarët e bashkësisë etnike shqiptare... Automatikisht mandarjen se popullit ose qytetarët Maqedonas... Mirë, po, kur kush nuk e mohon eksistencen e shqiptarëve në Republikën e Maqedonas... Nuk, po e fjallë për eksistencë. Po, ju thatë si do të dëshmojmë se jemi shqiptarë. Jo. Ne nuk e kemi asë dhe tyrë, asë obligim të dëshmojmë. Pakalu të ndryshimet kushtetuse, të mbetëm njerë të japë fjallën zotit Kasrit Rexhepi, që shqiptarëve, respektivisht, atë se nohen dikun interesat shqiptarëve. Edhe diskutimi që zhvillua që mund të zhvillojmë, është diskutimi cili më shumë duhet bëhet në fazën e dytë, si thash në Sivizia Besa kemi nda në dy faza, përshkak se debatimi në këto pika mund të krijojë huti të qytetarët dhe hezitim për çështjen e votimit në referendum. Nuk besoj që çështjen e identitetit të shqiptarëve duhet të rregullon një marrëveshje ndërkombëtare një shteti tjetër në Maqedoni. Ai rregullon identitetin shtetëror të Maqedonisë. Ne si Lëvizja Besa prej në themelim si parti, në platformën tonë për dokumentin politik kemi pasur që duhet të bëhet ndarja e identitetit shtetëror nga etnik. Ne tu kemi problem për shkak se identiteti shtetëror është i përzier me etnikën. Dhe për atë shkak, ta është në bas referendumit, kur do të hapen qashtet e diskutimit, ta të rendu të bashkë bisedojë, edhe me partinë më të madhe që është qeveritare, e cila ka propaguar një shoqëri për gjithë, një koncept qytetar, ose ta banë një koncept qytetar, që Maqedonia tjetë shteti i qytetarve të Republikës Veriore të Maqedonisë, ose duhet të atëre taksativisht të renditen të gjitha etnit popujt, po sidomos popullë shqiptar i cili është i dyti për nga madhësia dhe është duhet jetë shtetë formuës dhe duhet jetë e reguluar kjo statusi në të gjitha aktet juridike. Mirë po, për atë do të diskutojmë në fazën e dytë. Një nga vrejtet më të mëdha në fazën në kone e fundit Maqedonisë për mos hyrjen në NATO, për mos dhënjën të ftesës, ishte që Maqedonia si shtetë nuk reflekton shoqërinë multietnike.
qytetënia, shqirimi politike dhe duhet statusi të rregullohet për shqiptarëve. Ne kemi edhe konkretisht, i kemi shënuar edhe në broshurën tonë, tash i kemi përmend çështjen që me kërkesë që ta kemi si kërkesë zëvendësimin në 20% në shqiptarë dhe çështjen e gjuhës që ka mbetur ende e pa kompletuar ligji për gjuhën shqipe, që të ndryhet në kushtetutë të bëhet të quhet gjuha shqipe. Me ndryshimin e akteve ligjore, thot, ose them ridefinimin apo reformimin në gjitha akteve, të reflekton realiteti aktual në shtet. Mirë po, këto diskutime duhet ti lanë, fokusohen më shumë në basë referendumit, për shkak se në këtë moment duke debatuar, edhe pse kemi shumë argumente ne, që debatojmë sot, mundet të bëjmë, të krijojmë në një kuti dhe hezitim të populata. Ne kemi shumë e rëndësi që referendumit jetë i suksesshëm, që masovikisht të dalin qytetarët në referendum, dhe që njëre për gjithmonë të vulloset orientimi i shtetit drejt integrimeve euroatlantike. Do të thotë, nuk mendoj që do të lejojmë partitë shqiptare, një plasë lemën Luizës Besa, për tjera, a ja thoni votuesit tuaj, për krasit tuaj, faktikisht, se nëse nuk parashihen në ndryshimet kushtetuese pikat për cilat ju flisni, dhe të kushtoni votën për ndryshimet kushtetuese, votën e jo, ne i themi votoni për referendumin, se referendumi do të sjellë ndryshime kushtetuese, kur do të hapet kushtetuese, do të mundin atëherë të diskutojmë për të gjitha çështjet e hapura që janë diskutuar në të kaluara. Dhe kur është thënë që po kjo nuk mundet të arrihet për shkak se nuk mund ndryshohet kushtetuta. Ja tash edhe momenti të ndryshohet, të debatohen gjitha çështjet. Por ne nuk flasim për kushtzime në këtë fazë. Në atë fazë do të japim me qëndrimin tonë të plot, analizat, ajo është në fazën e dytë, si thash, në basë referendumit, tash jemi të fokusuar, kryesisht që referendumit këtë sukses, dhe të nxjerrim sa masovikisht votuesit për të mos të lanë asë një hapësirë që ta konteston, ose të japim forcave që me zi presin, hapësirë që të thonë, ja, referendumi është diskutabil dhe mandet të kthehen me ato agendat e tyre të cilat zakonisht kanë qenë në dëm të madh të shqiptarëve. Kështu që kryesisht flasim për benefitet të cilat vendi, qytetari, do t'i kishte fituar me nga integrimi i NATO-s dhe BE-s, mirë po, po ashtu i themi që do të hapim diskutim, dhe atëherë do të hapim diskutim i gjarë, ku besoj që partitë politike nuk do të kenë më dyshje për çështjet shqiptare, masi që fund-fundit i kemi patur një dokument përbashkë disa prej pikave për të cilat jemi angazhuar. Dhe në atë fazë atëherë do të hapim debate, po edhe jo si mediume, dhe do të mundohemi që njëre për gjithmonë në të mirën e gjithë shtetit, jo vetëm të shqiptarëve. Ne nuk kot mundohemi të shkojmë në NATO dhe në BE, edhe pse nuk të pranon NATO dhe BE pa implementuar të standarde, me një shoqëri mbrenda që janë këtë tre hasme. Ne do të rregullojmë kornizat e mbrenda, të rregullohet me ligjin e përdorimit të dokumenteve, si do të shënohet për shqiptarët këtu në radhë, ato janë çështje mendoj që do të rregullohen me ndryshimet që do të pasojnë pas referendumit, ku do të mbrohet, do të garantohet edhe identiteti shqiptarëve, i cili është i pakontestueshëm. Mendoj që në debatim në negociatat ndërmjet të gjata, ndërmjet shtetit grek dhe Maqedonisë, ka qenë çështja e tejkalimit të problemit të emrit të shtetit. Jo e rregullimit të gjithë çështjeve të mbrenshme të pra të shkak ne nuk presim grekët në rregullojnë apo në bisedimet greko-maqedonëse, por ne si parti politike pra të jemi në këtë skenë që kur do të vjen momenti, e besoj që momenti do të vjen, ti debatojmë dhe ti ngrejmë gjitha këto çështjet hapura për të zgjidhur dhe mandetin të shkojmë në Evropë pa probleme kështu më radh. Alianca për Shqiptarët në këtë drejtim, vetëm kur janë pyetje ndryshimet kushtetuese që pritet të pasojnë pas referendumit, thënë e ka tani të qartë apo pret që pas referendumit të diskutoj qëndrimin? Alianca për Shqiptarët duke në unisur nga benefitet që sjell, duke qenë si antare NATO-s dhe BE-s, që do thotë një stabilitet afatgjatë, investime kapitale në Maqedoni, rritje të punësisë, pra shqyse në bazë të dhënave të Bankës Botërore, kemi 700.000 të rinj që kanë ikur nga Maqedonia. Pastaj një kontroll i shërbimeve për mos ta montuar procese, siç kishim ku Manovën ose Mostrës ose të tjera, do ta përkra 100%
edhe referendumi, edhe gjitha ta që janë antarë dhe simpatizantë të aliancës, edhe po ashtu do të përkra ndryshimet që do të vinë gjatë pas referendumit, ndryshimet kushtetuse. Po e them edhe njëherë, jo se kemi shumë informata se cilat do t'jenë ato ndryshime kushtetuse, mirë po ne në këtë pas do t'jemi ata që do të mundohemi të bëjmë maksimumin në mënyrë që t'i bim benefitet vendit që do t'i përfiton faktikisht me duke qenë antare NATO-s edhe duke qenë pjestare e vendeve të bashkimit e Europia. Zotë Jarbër, ndryshimet kushtetuse gjithsesi do të pasojnë referendumin. BDI me siguri si partneri koalicionit me LSDM do t'i bashk orientoj veprimet, faktikisht do t'i koordinoni veprimet edhe para përgatitjet për ndryshimet kushtetuse. Të këtë drejtime mund të që marim si garancë bashk me dy partnerët tjerë të koalicionit që nuk i keni sonde këtu, flasë për partijë shqiptare, se interesi shqiptarë do t'jeti mbrojtur në ato ndryshime kushtetuse. Unë nuk e di sepse na duhet ta kemi ndjenjën se po dëmtohemi diçka në gjithë këtë proces. Ne nuk kemi të rrezikum si shqiptar. Për kundrazi, kjo marrëveshje dhe gjithë ky proces i cili po zhvillohet është në favorin e shqiptarëve dhe është në favorin e atyre përcaktimeve të kahmoshme të shqiptarëve, jo vetëm Republikën e Maqedonisë, po edhe në Shqipëri, Kosovë dhe kudo që jetojnë. Ne jo vetëm geografikisht i përkasim Evropës edhe vendeve përëndimore, po edhe historikisht, po edhe ndajmë vlerat njëta. Pra, shqiptarët jo vetëm që i respektojmë vlerat evropiane, po ata ndajnë vlera evropiane. Pra ndaj kjo marveshje e këtil, ha perspektivën e këtil, edhe pra ndaj ne as pak në as një moment nuk duhet të kemi ndjenjen se po dëmtohemi në gjithë këtë proces. Po për kundrazi, ne po përfitojmë edhe jo vetëm ne, po i gjithë struktura shoqërorë në Republikën e Maqedonisë, Maqedonia dhe i gjithë rajoni do të përfitoj nga ky proces i cili po zhvillohet në Republikën e Maqedonisë. Se jo më larkë se 2-3 vite më parë, 2-3 vitet e fundit, ka pasur fërkime geopolitike edhe në teritorin e Republikës Maqedonisë, edhe në vendet përreth. Pra, unë mendoj, Maqedonia, rajoni më i ngushtë, po dhe gjithë Ballkani Perëndimor, do t'jenë përfitues të këti procesi që po zhvillohet Maqedoni dhe i cili duhet të reflektoj në gjithë Ballkanin Perëndimor duke i mbyllur ato çështjet hapura në qoftë se mund t'i quajmë të hapura të cilët kanë shtetë në Ballkanin Perëndimor. Kur jemi të ndryshimet kushtetuse, fal marveshës së Ohrit të vitit 2001 që u inkorporuan dhe u bënën pjesë e kushtetutës, vetë kushtetuta parashë mekanizma të caktum për të mbrojtur interesat bashkësit etnike, si që janë shqiptarët dhe bashkësit tjera etnike. Kemi edhe shumis bandetere, shumis dyfisht, e kështu me ratë, njësër mekanizma shtjera të cilët burojnë dhe rjedhin nga marveshe ore që na ashtë një garancë për të mbrojtur interesin tonë. Mirë po prapë po e them se nuk duhet ta kemi një ndjenjë të tjilë se po rezikohemi diku diçka. Kur jemi të ndryshimet kushtetuse, unë nuk do të preferoja, po e thamë mendimin të, nuk do të preferoja që ato ndryshime kushtetuse të hartohen, përgaditen, të përpilohen vetëm nga partnerët e koalicionit qeverisë. Edhe procesi referendumit, po edhe proceset pas referendumit janë përtej agendave tona partijake, janë përtej kalkulimeve tona për politika nëse mund të quajmë ditore. Zaten edhe këtu dalohen partit serioze, partit e përgjeshme nga ta partit të cilët tentojnë, grumbullojnë pik të ullëta politike në gjdo cepe, në gjdo kanë. Unë, dëshira ime është që në përmjet një procesi inkluziv, ku dhe t'jenë përfshirë edhe pozita dhe opozita, edhe partit pa dalim të cilit kampus etnik ata i takojnë, përgadisin, përpilojnë dhe të miratojnë së bashku në kuvendin e Republikës Maqedonisë ato ndryshime kushtetuse, ndërsa ne që sot e dim se qka është objekt ndryshimeve kushtetuse, ajo rjedhë nga marveshja e prespës. Ne e dim se cila është lënd e diskutimit dhe lënd për miratim nga kuvendin e Republikës Maqedonisë, sëpse ajo është pjesë e marveshjes së prespës, ndërsa
konsekuencat, nëse mund ta quajmë konsekuencë, nga vetë marrëveshja e Prespës. Ne i dim që sot, i dim që nga momenti kur u publiku gjithë qytetarët opinionin, ndërsa partit politike kanë qenë të njoftuar, edhe përpara se një marrëveshje e tillë të arrihet, janë zhvilluar tryeza të përbashkëta, ka pasur shkëmbim informacioneve nga vetë partit politike e kështu me radhë. Prandaj, sinqerisht mendoj se në gjithë këtë proces, para, gjatë edhe pas referendumit, duhet të jemi të bashkum, për shkak se bëhet fjalë për interesat të cilët janë për te agendave tona partijake. Për ndryshimet kushtetuese... A ka mësi vetëm se të plotësim, debatim, diskutim, se përmendi marrëveshjen e Ohrit, zoti Arbi, për fillimisht u implementua shumë e vonesë, po edhe në praktikë shohim që nuk janë interpretimi i ndryshimeve kushtetuese, keq përdore dhe pra të shkak ishte edhe çështja e ligjit të gjuhëve që u bllokua dhe vazhdimisht kontestohet se është kushtetues edhe nuk mundet përpilohet me tekstin e thuhet të gjuhës shqipe, por si 20%. Kështu që pra çkaq jemi të vendishëm mesoj që të gjithë që ka nevojë për precizim njëherë për gjithmonë që të kalojnë. Sa i përket mendoj shumë më pëlqeu mendimi juaj për çështjen e agjendës inkluzive, në çdo rast që ajo të jetë realitet dhe besoj që ndoshta mbas referendumit edhe subjekti juaj do të reflekton dhe do të ketë një qasje me inkluzive, për shkak se për hir të vërtetës, si opozit, kemi qenë të shkyçur nga procesi i negociatave, në debate tjera e kam përmendur, dhe nuk ka qenë aq mënyrë transparente, aty ka rol po ashtu edhe Lësit e Maja, kryeministri, dhe në fazën e vonshme, ka patur mandej në fund një falloj informimi, po për të qenë çdo çfarë do çështje që është interes shtetëror. Nuk flasim interes qeveritar, çështja e emrit është interes shtetëror. Duhet qasjet jetë inkluzive, të ndigjohet mendimi i gjithve që të mund të mëshetin nga të gjithë. Ajo është një interes të përgjithshëm. Unë besoj që këtë sugjerim dhe mësim edhe kryeministri ka marrë dhe në të ardhmen do të ketë qasje dhe veprimi i ndryshëm, sidomos për çështje delikate, për shkak se kur debatohen, kur diskutohen, edhe atë në një periudhë të paqes. Ndryshimet e fundit kushtetuese u bën pas një konflikti të armatosur. E tani jemi në paqe. Po duam ta rregullojmë Maqedoninë në binaret e integrimit evropian. Hajde ta rregullojmë edhe për veten tonë. Jo vetëm çështjet të cilat vinë si obligim nga marrëveshja e Prespës, që me automatizëm pa u implementuar bien poshtë edhe referendumi, por hajti diskutojmë, të debajtojmë të gjithë në një atmosferë të relaksuar dhe të gjejmë zgjidhjet më të mira për popullin që jeton në Maqedoni, që të mund të aprovojmë pa probleme, pa interpretime të ekspertëve, të institucioneve, siç ka qenë të kaluar, që kanë në shumicën e rasteve kanë penguar plotësimin e drejtave të shqiptarëve. Pra, kemi çështje të hapura, nuk është tash momenti, mirë po, kur do të vjen momenti, duhet debatuar dhe të gjithë së bashku, por fund fundit, edhe sidomos partitë shqiptare ndër me vete, e kemi instrumentin të rrëzë, ja, ku mund të koordinohen çështje, që nesë në mazvijem puna, ju e bëtë shumë, ne e bëmë ashtu, pasi që bëhet fjalë për interes kombëtar. Kombi nuk është pronë e asnjë partie politike, ne të gjithë mundohemi që ta përmesojmë gjendjen, kështu që a desha të them që çështjet janë të hapura dhe agjenda inkluzive më pëlqen shumë. Për ndryshimet kushtetuese, megjithatë, nevojiten 2/3 e votave, të cilat qeveria aktuale nuk i ka, edhe me përkrahjen e dy subjekteve politike opozitare shqiptare. Shpresoni se mund të sigurohen votat pas referendumit apo rrezikojmë të shkojmë në zgjedhje? Është një augur i mirë në qoftë se dy partit politike shqiptare opozitare shprehin mbështetje për ndryshimet kushtetuese. Edhe kjo është një hap i mirë, i madh për para. Unë them kështu, sikur se qytetarët që vetë personalisht në fund ditës, më 30 shtator, pra ditën e referendumit, do të vlerësojnë bas bindjeve të veta personale. Dhe opcion kanë progresin ekonomik, sigurin, qarkullimin e lirë të njerëzve, të madhrave të kapitalit në njërën anë, edhe në anën tjetër stagnim, edhe shënim hapave mbrapa.
sikur se qytetarët të cilët mbas bindjes vet lirë që do të vendosin më 30 shtator. Pa dallim vendimeve kolektive partijake. Se mund kene edhe kemi parti politike të cilët marrin vendime për bojkot, disa nuk thuan direkt bojkot, po le të vendosin me zemër, me mendje, shëndoshe kështu me radhë. Ashtu edhe deputetët mendojnë se pas referendumit janë para një prove të tillë, para një testi të tillë, edhe mendojnë se në bazë bindjeve të veta personale, pavarësisht vendimeve kolektive partijake, do të marrin një qëndrim dhe do të avullosin dhe do të vendosin për armërinë e vendit dhe gjithë shoqërisë. Prisni cenzus mbi 50%? Po përpjekjet tona, po edhe përpjekjet e çdo partie politike dhe gjithë këto aktivitete janë që të arrijmë atë cenzus, të arrijmë atë punë e madhe. Ska dyshim se hulumtimet e fundit, anketat e fundit, matjet e fundit të opinionit tregojnë një mbështetje të fuqishme të qytetarëve për marrveshjen e Prespës dhe për antarësimin e Republikës Maqedonisë në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Edhe nuk dua të mendoj dhe s'mund të mendoj që një proces i këtill mund të dështoj, që mos të ketë sukses. Investimi është aq i madh sa që nuk mendoj se mund të mos korrim atë sukses, veçanërisht kjo gjenerate e politikanëve dhe këto gjenerata të cilët kanë të drejtë të shprehin vullnetin e tyre drejt për drejt më 30 shtator. Për arsye se, po e përsërisim si shpesh, nuk vendoset vetëm për ne, po vendoset edhe për gjeneratat e ardhshme. Tash teori të ndryshme, kalkulime të ndryshme, në qarqe të ndryshme të cilët nuk duan të mirën qytetarëve të këtij vendi dhe vetë Republikës Maqedonisë, ka sa të dush. Mirë po unë mendoj se opcioni vetë për ta antarësu Republikën e Maqedonisë në NATO dhe në Bashkimin Evropian, pas konsultimit që do të rrjedh nga referendumi, duke pas për arsye se referendumi ka karakter konsultativ. Pra, përgjithësia primare mbetet mbi politikanët e zgjedhur dhe mbi qeverinë e cila është zgjedhur në mënyrë legjitime. Prandaj mendoj se para një testi të tillë jemi edhe si qytetar, edhe si politikan. Çfarë flasin këtë drejtim informacionet e Aliancës, prisni të arrihet cenzusi në referendum duke pasur parasysh në përgjithësi, dhe me thënë në nivel shtetit. Duke folë për një kontekst tjetër të kohës, Alianca mendon të se nuk ka nevoj për një referendum. Arsyet ishin se nga marveshje e Prespas nuk dishin obligime, gjithësisht kërë referendum nuk është obligativ, po është konsultativ, si në një. E dyta, në Maqedoni kemi gjendjet të mjerushme ekonomike për hargjuën dhe mjetët, për referendum, edhe e treta, ne kishim të gjitha të dhënat, gjithësisht të gjitha sondazhet flitin se shqiptarët me 90% janë pro NATO. Do thot, nga ky aspekt, ndoshta edhe nuk kishim nevoj për referendumin. Prandaj, edhe dy deputetet tonë votuan si të përmbajtur në parlament. Mirë po, pasi parlamenti siguroj vota që shkojmë referendum, shpresoj ajo numri prej 900.000 votuzve, sa duhet tjetë, ose 900.000 plus 1, po, me 30 shtator të voton, jam bastaj shumë e sigur që nëse kemi këtë numër, do tjetë referendum pozitiv, që të si shumica e qytetarëve, duke u nisën nga gjitha benefitet që përmenda më parë, edhe duke u nisën nga fakti, sidomos flasë për qytetarët shqiptarë, se ne kemi shtetin anë, që është antare NATO-s, kemi NATO në Kosovë, dim se që ka ndodhi në 99-ën, se edhe mendoj se shqiptarët janë falemderus, qoftë në 99-ën, qoftë 2001-ën, se ne do të kemi një referendum pozitiv, gjithësisht shumica e votuesve do të votojnë pro referendumit, pro NATO-s dhe pro BE-s. Zotire Xhepi, t'i jashtoj pyetjes edhe atë se ekziston frika e ndikimit rus duke pasur parasysh faktin se kemi një parti politike, sa do që e vogël, sa do që jashtë parlamentare, në gjithë atë publikisht, dhe me thënë, bështet qëndrimin rus, dhe kemi natyrisht qëndrimin e politikës zyrtare ruse, e cila është kundër antarësimit Maqedonisë në NATO dhe... Po e fillojnë nga fundi, frikë nuk ekziston për shkak të
fuqisë të vogël, për ndryshë Televizia Besa ka qenë një nga partitë e ralla që ka reaguar me reagim oficial, kur ka patur ndryhyre deklaratat të ambasadorit rusë në vend ku është kërcënuar. Dhe nëse hisë në këtë historin e vonshme të është kone krizës më të thellë Maqedoninë se analizojmë, Ministria e Punëve të Jashtme të Rusisë ka dhënë deklarata për vendin, e ka përmendur Maqedoninë si kontekst, në rastin e Kumanovës dhe në rastet vështira. Dhe thotë, ka bërë një përzierje, kur ka dashur që t'i hedhë zjarit vaj, dhe mirë por ne e dim që forca është shumë, e ndihimi është shumë i vogël. Kjo am bëjt fjalë për grupë minor, cili është direkti instrumentalizuar për e tyre, orientimi i shqiptarëve, por edhe shumicës të popullit të qytetarëve që jetojnë në Maqedoni është i qartë. Orientimi dhe dora e shtrirë nga ana e partnerëve, miqve, ju e shihni kohën e fundit më të gjithë figurat e larta si nga SBA dhe nga Evropa, kanë ardhur këtu. Dhe ne nuk duhet ta humbim këtë shans. Mbetet vetëm se sa i përket cenzusit që ne të hapim maksimumin, dhe t'i ftoj edhe për mes ekranit të televizionit tuaj që të dalin masovikisht, po edhe ato të cilet kanë ndoshta në një inat për ndonjë lider të një partijë politike, le të dalin, le të votojnë. Fund fundit votën, le ta dhe të deklarohet si mbas mundit të tyre, mirë po, në kurse si mos në rjet në shtëpi në datën 30 shtator, është me rëndësi që masovikisht të dalin dhe mos lem asë një hapsirë të vogër që dikush të thiret se a është poja e madhe apo poja e vogël, si tha do t'i arba, se fund fundit, edhe pse është konsultativ, ka një peshë politike, do t'jep një pretekst që të shofin një shansë që në këtë kartën e destabilizimit të vendit të rikthehen në skenën politike. Besoj që populli në përgjithësi është koshient, për shqiptarët s'ka dilem, mirë po besoj që shumica e qytetarëve në Maqedoni do të deklarohet dhe së bashku do të shkojmë në drejt integrimeve, me ato që në të ardhmen të përmbushim gjitha detyrat shtëpisë që kemi, është lista e gjatë, si për BE, si për NATO, dhe me qasje inkluzive, me debatet hapura, do të sjellim gjitha zgjidhjet më të mira për çdo problematikë në vend. Zotë Albert, ndikimi rus dhe vizitat ndërkombëtare, më të në i gjithë bashkimi evropian, shtetet e bashkuarët e Amerikës, vazhdimisht apelet, por edhe dy shtetet shqiptare, Kosova dhe Shqipëria, kanë qenë jashtëzakonisht zëshëm këtë drejtim, por nuk kanë ngecur edhe Rusia. Ambasadori rus ka qenë si asnjëherë më parë zëshëm në kundërshtimin e tij për antarësimin e Maqedonisë, po edhe shefi diplomacisë ruse. Ekziston rreziku i të papritërës në tërë këtë proces që ndikimi rusë të zë vend në Maqedoni? Pikë së pari nuk do të ketë papritura, këto janë, ta quim, përpjekje dëshpëruse, sa do pak për të qorientuar atë vrull e vullnet të qytetarëve të Republikës Maqedonisë, për të bërë pjesë aty edhe ku përkasin. Po, edhe parës theksova se në 2-3 vitet e fundit ka pasur fërkime geopolitike në Maqedoninë dhe në vendet e rajonit, shpesher edhe Maqedonia po dhe vendet e rajonit jenë konsideruar si vende ku thyhen shtizat ideologjike, ta quim atë përëndimore dhe lindore e kështu me ratë. Duke pas parasyshat që ndodhin 2-3 vitet e fundit, atë që e dim, atë që supozojmë se ka ndodhur, edhe atë që se dim e me të vërtet ka ndodhur, edhe në shoqëri më të zhvilluara, edhe në shoqëri më mirë të organizuara, me kapacitete dhe më të larta demokratike, duke pas parasyshat edhe rolin e Rusisë, që në disa vende është edhe në hetime për ndërhyrje në punët e mbrendshme dhe në vullnetin e qytetarëve në disa vende, pra po them edhe me demokraci më të zhvilluare, më të qëndrueshme, sigurisht se pjesë e atij si ta quajmë ekuacioni do ta marrim në konsiderat. Pavarësisht, si që tha edhe zotë Rezgjepi, sa janë grupacione, a janë individ, edhe unë mendoj se
ndikimi i tyre është i vogël, madje do ta quajmë inexistent, dhe janë përpjekje dëshpëruese për ta çorientuar gjithë këtë situatë, dhe sigurisht se në gjithë këtë situatë, prapë e theksoj, ne do të marrim ndihmën dhe përvojën e partnerëve tanë strategjik, të cilët i ndihmuan këtij vendi edhe kur u themelu, i ndihmuan edhe këtij vendi edhe kur u zhvillua dhe po zhvillohet institucionalisht, edhe që po i ndihmojnë edhe këtij vendi për të bërë pjesë e asaj edhe ku përket. Prandaj gjithë këto fërkime mendoj se e zgjuan dhe e shtuan, ta quaj më mirë, interesin edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe të Bashkimit Evropian, për ta konsoliduar interesin e tyre edhe në Republikën e Maqedonisë, edhe në vendet e rajonit më të ngushtë, po edhe në gjithë Ballkanin perëndimor. Kështu që jemi në rrugë të mbarë, prandaj mendoj se është moment me të vërtetë i rëndësishëm, edhe më vjen mirë që të paktën partitë politike shqiptare jemi njëjtën linjë, njëjtën vi, kur bëjmë fjalë për këtë çështje, edhe duhet i madhe i vogël, ata të cilët kanë drejt vote, të rinje e pleq, dalim edhe votojmë 30 shtator për referendumin dhe për hapjen e perspektivave të vendit. Alianca për shqiptarët i friksohet ndikimit rusë në Maqedoni? Jo. Mendoj pajtojmë në këtë pjesë me dy bashkëforcët e mi se ndikimi tillë mund të jetë shumë i vogël. Aq më tepër se Maqedonia për këto vite, për nga pamvarësia, dëshmoj se si e tillë nuk mund të shëndroj vetë. Thotë asaj duhet një aliancë e cila do të forcoj, do të jetë orientim. Edhe ajo aliancë është natë edhe BE-ja. Do thotë, çfarë do që ndodhen si aktivitete, janë aktivitete minimale, ose individ të cilët dojnë ta që orientojnë, ose t'japin një kaje tjetër lëvizjes, edhe votimit, edhe referendumit, mirë po nuk e mendoj se ka një peshë, dhe mendoj se referendumit do tjetë pozitiv. Mos dalja kundër e vëmërot dhe përmënes në kuptimin e asaj që ti apeloj popullatës që të bojkotoj referendumin, a e lehtëson sa do pak punën që edhe të elektorati Maqedonës, të votusi Maqedonës, thënë, ta ketë më letë që më 30 shtator të delë dhe të jebë votën, pro ose kundër? Do të donim që dhe vëmëro dhe pëmëneja të bashkangjitet aktiviteteve dhe fushatës të partive kryesore politike në vend pro referendumit. Aqë më tepër, kure dim se vetë kanë premtuar dhe kanë pjesë programit të vetë zgjedhore organizimin e referendumit për këtë çështje të rëndësishme. Mendoj se nuk kanë bërë mirë duke mos ju bashkangjitur këtyre aktiviteteve dhe këtyre angazhimeve për të patur dalje. Qytetarët, votuesit e tyre mund ta shprehin qëndrimin për ose kundër, le të flasin argumentet, le të i shoqërisin argumentet, mirë po sigurisht se është dashtë që të bëjnë thirrje qytetarëve që të dalin. Fillimisht që të dalin e pastaj sipas bindjes së vet secili qytetar le të vendosë në bazë të argumenteve që i ka lidhur me këtë çështje edhe të përcaktohet se si për ose kundër do të votojë. Mendoj se kjo nuk i shërben, mirë po nuk i shërben as interesit Republikës Maqedonisë, as interesit shoqërisë, as interesit të tyre si parti politike. Zgjedhja është e tyre, megjithatë ka kohë që të reflektojnë, ka kohë për arsye se bëhet fjalë për çështje me peshë të madhe historike, dhe sigurisht se nëse mendohet që në këtë mënyrë të bojkotohet i gjithë këtë proces, unë mendoj se e bëjnë gabimin e radhës dhe se ajo sigurisht se nuk do të shkoj në konto dhe nuk do të mund të arrin ose të grumbullojnë do një poen politik vetë ata me këtë përcaktim. Prandaj mendoj se është qasje e gabu. Pej prizves një partije opozitare, si e shikni një qëndrim
të vëmëro dëpëmënes, në thënë, qëndrim që nuk flet për bojkot, por nuk flet edhe për mbështetje. Vëmëroja, pardon, vëmëro bashkë me BDI, kalun një periud në të cilën bën krime dhe kriminalitet dhe kanë dosje në përsirtar. Mendoj se vëmëro do në nëzirë maksimumin në ato lojrat e tyre, do të dalë, do të bëjë numrin e konsenzusit, në mënyrë që mos të ndjekën penalisht. Mendoj se kjo është një politikë me mëri prapavi, nuk është e rastishme. Çdo qytetar në Maqedoni e din se antarësimi i vendit në NATO dhe në EU sjell vetëm benefite, pra syse stabilizon njëra për gjithmonë këtë shtetë. Mirë po, fakti se ato bëjnë lojra, edhe fakti se ato silen se jo do të bojkotojmë, jo dalim, jo zdalim, jo pash Mickovskin, diçka shtri, nuk di çka kërkonte nga votuesit e tyre, mendoj se është një strategji edhe një plan për në një farë mënyre për t'i shpëtuar, që nuk mendoj se do të ndodhë, pra ndaj edhe parimet aliancës për shqiptarët janë shumë të ngjashme me ato parimet e shteteve demokratike të nivelit të lartë, që krimet që janë bërë, edhe shantazhimet, edhe vjedhjet, edhe të kalojnë ashtu pa ndonjë proces gjyqësor. Në qoftë se më lejoni se u përmend edhe Bashkimi Demokratik. Mendoj se kjo është arsyeja pse sillen në këtë mënyrë. Nuk është e rastishme sigurisht. Po. Mendoj se akuzat pa baza zonja Abazi bëri. Kjo është diskurs i vjetruar, i cili nga ky diskurs nuk ka përfituar asnjë politik, asnjë parti politike që e ka shfrytzuar të njëjtën. Kjo i kushtoi edhe aliancës për shqiptarët. Këtë diskurs edhe këtë retorik e pa ishim dëshmitar edhe zgjedhjet lokale. Nuk ka të bëj me retorikën. Pas atyre zgjedhjeve lokale. Ka të bëj me bombat. Se ju keni për shembull Bujar Osmanin si ju keni Bujar Osmanin si kuadër që është për ero integrimi me përgjigjes. Mos ta marr me detyrën e prokurorit të gjykatës. Mirë po, jo, flas një fakt që në bombat e Zajevit, besoj të gjithë ne, ndëgjum se kishte pas keq përdorime për një 400.000 euro. Nuk do doja në fund të misionit të prishni atë nivelin. Jo, nuk të prishim harmoni, mirë po nuk mund të i kalnojmë disa ngjarje dhe disa ndodhi që kanë qenë të kaluarën. Ne nuk mund të flasim tash për një idil se kemi qenë në një shoqëri shumë të mirë edhe tash për asaj shoqëri shumë të mirë dhe që kemi edhe në më të mirë. Ne nuk ishim në një shoqëri të... Ju thashe dhe pas, një shoqëri që promovon të vlerat e mirëfillta. Edhe këtu nuk ishte vetë vëmëroja, këtu ishte vëmëroja bashkë me BDI-n. Nuk është e imja, unë nuk jam prokurore. Mirë po flasë për argumente, flasë për bombat që Zaedi, e kursej BDI, e kursej, po shqipozoj që pas... Sko nevoj me nga kursej asë kush. Jo, e kursej, nuk i tregoj të gjitha, mirë po... Mirë po, do të jenë momenti, se nëse do të jemi në NATO, ju thashe dhe parëzit, sigurisht se në NATO dhe në BE nuk mund të jemi me politikanë të korruptuar. Nuk mund të jemi me politikanë. Prandaj t'jeni ma aktiv si parti politike, t'i mobilizoni qytetarët, dalin në referendum, mirë po sa i përket akuzave, mlejoni, se e kam më detyrush me zonë, qo se ka mundë si të mlejoni. Ishte pytje e moderatorit, të zutit të im, lidhur me vëmëron. Po, u përmend edhe BDI. Edhe unë thashtë se nuk ishte ajo rasishme, pa nuk e thashtë se është rasishme si e një e... Vendimi për vëmëror, më ndetë. Unë mendoj, zotë e Gjepi, zonja Abazi, gjithashtu. Unë mendoj se është koha e fundit që ti themi fjallët në dha pa kur farë mbulesë. Qo se kemi akuzën, qo se kemi fakte, për që farë do loj vej për penale të aqyvim, ose vej për të kundër... Letën djekët. Mirë po, gjdo qëjetar, s'ka nevoj kur kusht na kursej, gjdo qëjetar, edhe ju, zonja Abazi, mund bëni para shtres, para organeve kompetente, të inicioni procedur, edhe letë procesohen të njëjtët. Se kështu pa e marrim se cili prej neve rolin edhe prokurorit, edhe gjykatësit, edhe prokurorit speciale, edhe gjitha organet të cilët meren me ndjekjene qëjetare për veprime të kundërlishme. Jo, e dini, se edhe prokuroria speciale nuk është rastishme, është mu
për shkak këtyre veprave. Le të kenë sukses në mënyrë profesionale. Shpresoj për arsye se ta kemi vlerën e zotit Rezepi që me tendencën se ta kthejmë bisedën në besoj se binorët ku e kishin. Edhe këto tema janë shumë e rëndësishme, por si thash, mbas referendumit do t'i trajtojmë të gjitha edhe është me rëndësi me një fjalë që të reformat jenë të rëndësishme dhe shoqëria të kalon në një të ardhme të reformuar të ndryshuar. Ose e për këtë vëmëros, ato janë në një situatë të vështirë kur në këtë veprime kanë vënë interesin partijak para interesit përgjithshëm qytetarit, se të gjithë partit ne kemi këtë sfidë. Edhe ne jemi duke sakrifikuar nga interesi partijak për ta mbështetur një kauzë madhore që është për shoqërinë. E ato tashmë tentojnë nëpërmjet këtij veprimi që të mundet të përfitojnë në aspektin e interesit partijak. Mirë po, është kontradiktore, ti jesh parti e cila ka kërkuar referendum, një, dhe e dyta e cila thotë që shumica e popullatës nuk e mbështet. Unë kur të kemë shumicë, unë e dalë, të votoj dhe e fitoj referendumin si mas votostime. Kështu që kjo, besoj që nga presioni i të vërtetës, i asaj që është e përgjikshme të jesh kundra një ardhmëriet mirë për vendin, po edhe për të afërmit e tu, kur e kam patur dhe ato deklarativisht integrimet e euroatlantike, i kam përmend vazhdimisht që nuk ka dilemë, apo? Atëherë është shumë vështirë që të thiret në bojkot haptas, dhe për atë shkak u drejtua kryetari i vëmëros me thirjen, po e latë të vendosën si doni. E du që të thotë, dilni votoni dhe vendosën si doni. Ne i themi dilni votoni. Pro e ka mund të thotë që neve s'mund të kemi, ose votoni kundra, por tentativa që të bojkotohet është për të arritur, për të paksuar çështja e votuzve për cenzusin, po besoj që edhe anketat kanë treguar që një pjesë e votuzve të vëmëros, do të darin, do të votojnë, një pjesë bile dhe pro, po dhe një pjesë kundra, kështu që në fund, leadershipi bërin tentativë që të distancohen nga politika e partisë që ka oponente, që të ketë mandejnë në zjetë e arshme, pretendim nga teritorikën e vjetër të rathare patriote kështu me ratë, po këtu duhet të i kalohen nga vetja tyre dhe qartas, ose të thoshen që ne jemi kundra për shkak se ne duam të integrojme dikun tjetër. Dhe nuk ka qenë një veprim i përqyshëm, por që drita e tyre, politika e tyre mbreshme, së mundem e tja imponojnë. E thatë më herët se dy qeverit në Shkupë dhe Athinë, tani e gjithën momentin dhe kishin nga dishmëri për të arritë marveshën e presves dhe ajo u arrit, me gjithate ajo duhet implementuar edhe në Shkup edhe në Athin. Dhe ta supozojmë se ne e kryjmë obligimin edhe të tyren që e kemi si Republikë Maqedonisë. Ekziston rreziku i dështimit në Athin, cilat janë analizat brenda partijak, po edhe brenda koalicionit qeveritar? Unë duhet të asho gotën në gjysmë të mbyllur, në gjysmë të mbushur, e jo gjysmë të zbrazur. Duhet jem optimist dhe sigurisht se kjo është një proces i rëndësishëm ku jemi të involvuar ne si dy shtete, po dhe jo vetëm ne si dy shtete, i gjithë komuniteti ndërkombëtar, progresiv, pro përëndimor është interesuar që të mbyllin këto çështjet hapura, jo vetëm mes Maqedonisë dhe Greqisë, mirë po edhe midis vendeve tjera të rajonit. Ne kemi detyra transishme për para vetës dhe mi u thonë të drejtën duhet të fokusohemi që detyra tona të shtëpisë të i kryim me sukses, me rezultat të lartë për të dëshmuar, konfirmuar, vërtetuar orientimin tonë euroatlantik. Po besoj se rrethanat favorshme ka edhe në fqiun tonë jugor, me vetë aktin e nënshkrimit të kësaj marveshje dhe me vetë veprimet e aktivitetet tjera të cilat rrjedhen edhe pas nënshkrimit të marveshjes, konfirmojnë se kanë përgjithësi të lartë, kanë seriozitet në gjithë këtë çështje dhe besoj se do të rëmbullaksohet në mënyrën më të mirë të mundshme. Mirë po, sigurisht se në këtë periudhë ne duhet të fokusohemi këtu, brenda, në shtetin tonë, vendin tonë, se jo vetëm ne,
Po, gjithë establishmenti i politik pro-perëndimor e kemi në Republikën e Maqedonisë, duke e potencuar e rritheksuar rëndësinë e këtij akti e këtij procesi kaq të rëndësishëm. Shihni rrezik në Athinë për dështimin e gjithë këtij procesi? Personalisht jo, personalisht jo. Mendoj se marrveshja do të kalon ashtu siç u nënshkrua në presë nga zoti Tsipras edhe zoti Zaev. Edhe të shpresojmë se referendumi do të jetë i suksesshëm. Të shpresojmë se çdo gjë do të rrjedh ashtu siç duhet, pa me ndryshimet kushtetuese, që pastaj përsëri të vinë deri ato pyetjet që përveç rregullimit të raporteve në mes dy shteteve qinje, qoftë Maqedonia me Bullgarinë ose qoftë Maqedonia me Greqinë, kemi edhe një marrëveshje brenda mes Maqedonëve dhe Shqiptarë. Të ndryshim raportet mbrana në mes qytetarëve Maqedon dhe qytetarëve Shqiptar. Ashtu si ka zëra kritik në Shkup, ka edhe në Athinë. Lëvizja Besa në këtë drejtim, si e shë rrjedhët? Po, të them të drejtën, edhe atë shumë nuk i kemi analizuar, ne se procesi ka shkuar me një dinamik që me kujdes me një fjalë, edhe ne për atë shkak si parti opozitare që kemi qenë të shkyqur nga procesi, s'kemi dashur edhe shumë që të krijojmë tensionime për shkak se kishte një rrjedh të vështirë të negociatave, po mendoj që janë numrat në parlamentin e Greqisë, të cilat i ka shumica tanishme, si garancje do të pranohet. Pjesa e pa, ajo do të vijojë mbas që të kryhet pjesa obligative nga Maqedonia, ku Maqedonia e imponoi të referendumin si një shkallë plus ta konsultoi popullin. Dhe mandej mbas ndryshimeve, është afati caktuar, do të aprovohet në parlamentin. Për momentin nuk ka ndonjë indikacion që mund të ketë problematik. Dhe ajo që natyrisht ju intereson qytetarëve është edhe pjesa e parë e pyetjes së referendumit. Dhe thonë NATO dhe Bashkimi Evropian. Shpresojmë se shpeti do të jemi anëtarë të NATO-s, sepse për në BE ka një proces pak më gjatë. Po, ftesa është e hapur, t'i kryjmë detyrimet këtu që rrjedhen nga marrëveshja e Prespës, edhe unë shpresoj se do bëhemi vendi 30 anëtar i kësaj strukture më të fuqishme, ushtarake, politike dhe të sigurisë në botë. Maqedonia, referendumi është kriteri vetëm që duhet të plecojmë për në NATO? Atë isha duke theksuar për NATO në vitin 2008, është theksuar e është konstatuar atëherë se Maqedonia ka plecuar të gjitha parakushtet për të bërë vend antar i NATO-s, po pikrisht kontesti me Greqinë dhe kundërshtimi i Greqisë bëri që ky qëllim ynë strategjik mos të finalizohet, mos të përmbyllet me sukses. Mirë po, duke kaluar vitet, duke u rënduar edhe situata politike në vend, edhe duke në disa segmente fusha shoqërore, duke shënuar, jo përveç stagnimit, duke shënuar edhe një hap mbrapa, shpesh herë është kushtzuar rrugtimi ynë në strukturat euroatlantike, po dhe në bashkimin evropian, me përmbushjen e kritereve të caktuara politik, po unë mendoj se në këtë fasë edhe në këtë status në të cilën jemi sot, mendoj se pas përmbylljes të gjitha detyrimeve të cilët rrjedhin nga marrveshja e Prespës, Maqedonia do të jetë vendi i 30 anëtar i NATO-s. Ndani mendimin me partitë në pushtet se shumë shpejt do të jemi anëtare e aliancës? Anëtare e NATO-s po anëtare e BE-s, e dini se ka disa parakushte, që në vitin 2019 në qershor duhet Maqedonia t'i plëcoj, edhe mendoj se ajo do të shkon pak ma fështirë, gjithësisht ne duhet t'i hymë punës tëllë për reformimin e gjithësis, reformimin e administratës, edhe disa kushtet tjera që janë të vendosura. Si e shikni, dhe më thëmë, proceset që ju theq pushteti, proceset integruse, këtu kemi parasysh integrimin në NATO, më vonë edhe në bëjë.
Të shëndë është përgjigje me në atë pytjen para prake që para kushti qështës të emrit e mande kushtet e tjera ishin për të marrë ftesë. Nuk është që bas referendumit këmë nëse kalon që ne të nesëme do të bëhemi. Ka një fazë, ka dhe disa kushtet që do të plëcuar disa reforma dhe sa e di rasti Kroacisë si për shemull, dikundi 3 vjetë më sëpakuj apo shteteve tjera i kalojti një periud. Mirë po, më rëndësi është që tash me vendosmëri dhe hapim atë derën me seriozitet. Sa e përket bashkimit evropian integrimeve, ka disa kapituj të cilat u precizuan si detyra të shtëpisë që deri dikundin në qershorin e të vitit të ardhshëm, që të merë të fillojnë bisedimet. Ndërlidhur me pyetjen e fundit, a mendoj që qeveria e udhëheq procesin integrimi me mirë, normalisht se jo, dhe ka shumë argumente, por, si e thash, do të duhet që t'i debatojmë ato dhe t'i trajtojmë seriozisht dhe t'jetë e apur edhe pushteti ndaj opozitës për t'i debatuar dhe për sugjerime për t'i përmbushur reformat në mënyrë më cilësore dhe mos kënë mbetet dilemë. Mas ndryshimit të regjimit, ne nuk kemi dalë si qytetarë të protestojmë, apo të kemi dalë të votojmë që të androjmë një garnitur me një garnitur tjetër. Disa zanatet e vjetra duhet të ndryshojnë, ne nuk përshohim disa ndryshime rënjësore. Mirë po, tash është momenti që me fokusuojnë në themdujmë, basa sajtë duhet detyrimisht, jo përshka këtë që neve duham, po pa i përmbushur ato dhe obligime në fushës të caktuar, atë që ishte qështje e sundimit së drejtës, e reformave në sistemin e sigurisë, luftën ndaj korupcionit e kështu me radhë. Ne s'kemi komision antikorupcionin dhe se shformuar, s'ka ku të raportoj, a mos flasim organe që të rojtje duhet të vazhdojnë. Nëse nuk i plëcojmë ato, nuk ka ftesë, nuk ka fillim bisedime në falni. Kotë, nuk është me automatizëm. Kështu që edhe ju e dini edhe nga Komisioni Evropian, varen dinamika për vendet saktuara në bastë të përmbushës. Nëse duham neve sa ma shpejt integrojnë, duhet të përmbushemi, besoj që shpresoj që do të qasja të jetë serioze dhe ndryshuar, aty do të jemi ne si opozit, ndoshta në zhjetë ashme dhe si pozicje do të kontribojnë maksimalisht për të përmbushu këto, të jemi si një korektiv me një fjale i pushtetit dhe anasjeltazi në një korelacion për të cilë zidhet më të mira të cilë do të implementohen. Se ne kemi shumë ligje legislativ që janë në flamurin e që janë konform legislativës evropiane, mirë po problemi ka qenë nga implementim për shkak se ka qenë i kapur organet nga pushteti, ka qenë në shërbim pushtetit, jo në shërbim të implementim të ligjeve. Ka shumë punë për të bërë aty, por ta që kemi atë detyren e parë këtë referendumin, të akryim, mandej të qasemi ndryshimin e kushtetuse, që të rëmbëksohet që është e marveshës, dhe mandej të fokusohemi me gjithë energjinë në që është e implementimit të reformove në fushat sferat që janë kërkuara dhe nga BE, por besoj që pjesë të cakturat të qeverisëve duhet me automatizëm të punojnë në drejtim, por ajo dinamik që kemi pritur në mbas zjedjeve, ose një votusi, pa edhe në si parti politike që uli ruam nga regjimit, ashtë në përfatke që mund të konstatojmë që pjesa shqiptare nuk ndryshuan të nomenklatura politike. Dhe pra të përfaqësua dhe regjimin. Dhe aty, po, thashun, teme e gjarë për të biseduar, dhe pra të shkak do të duhet që në të ardhme seriozisht të punojmë ditë së bashkë. Që usëm lejone veç një fjalli i këtë. Vetëm që ju them se jemi minutat e fundit, dhe me thënë, brenda një minuti për afërsisht është të përmbyllë një replikën dhe fjallën e fundit të uaj. Vetëm një fjalli. Unë mendoj prapo e përsëris, me përmbushin e detyrimeve dhe cilat e rrjedhen nga marveshja prespës, ne do të duhet të bëjmë vendi 30 antari natës. Ndërsa procesi aderimit Republikës Maqedonisë në bashkimin e Evropian, do të jetë proces edhe më i gjatë. Ne vetëm në 27 dhe 28 shtator do të hapet kapitulli i tretë që ka të bëj me gjyqësorin dhe të drejtat fundamentale. Ndërsa nga qershori kemi edhe datë për fillimin e negociatave.
që do të thotë jo pa përmbushjen e disa pa, kritere. Po, po. Fillojmë negociatat për të adaptuar, për të përmbushur standardet caktuara që të bëhemi pjesë e familjes evropiane. Mirë po, kur jemi te çështja se a janë bë hapat mëdhaj, serios, në drejtim të proceseve integruese në këtë periudhë, ma duhet ta them se po. Unë kam qenë zëvendës kryeministër për çështje evropiane gjatë krizës politike, krizës së thellë politike në vend dhe di atmosfera e cila ka qenë në Bruxelles gjatë asaj kohë, di porositë, mesazhet të cilët na kanë ardhur neve edhe si politikan, po edhe për vendin përgjithësi, për shoqërinë përgjithësi, po e di edhe sot se si janë. Gjatë gjithë këtyre vizitave sot edhe në cilësinë e ministrit të arsimit dhe shkencës në Bruxelles është një atmosferë tetë pozitive dhe mesazhet janë tetë pozitive për vendin dhe për shoqërinë. Prandaj mendoj se është një kthesë e madhe është bërë në këtë periudhë dhe kemi ecur me hapa të mëdhej përpara në drejtim të proceseve integruese, po a mundet më mirë. Gjithherë mundet më mirë edhe të jemi edhe më të sakt në gjithatë çka e bëjmë, megjithatë prapë e theksoj konstatimin jam se janë bërë hapa serioz. Nëse flasim për Ministrinë e Punëve të Jashtme, jemi dakord. Po nëse flasim për vazhdimsinë aty në skandaleve që i kishim në të kaluarën, i kemi edhe sot. Bile kishim edhe një Ministrinë e Arsimit, kishim një tender për 5 milion që ishte bërë në patërsyje, po, Norveshje. Zonjë. Edhe shumë sende të tjera. Prandaj po them. Po ma kujtoni partinë e Mendutha viteve 90-ta edhe prej një partie parti. Nuk është në rregull për mendim. Emra për arsye se ju e dini se ishin këto akuza, i dim gjithë këtu. Sidoqoftë, vetëm jo. Sidoqoftë, për arsye se jemi atmosferë, jemi atmosferë para referendumit. Jo sidoqoftë. Kur kemi fjalë akuzaja, sa më shkurt, jemi argumentu, sepse jam në fund të edicionit si shkurt për integrimet i bëgjë gjemë. Vetëm si kanë fjallë të fundalit dhe përpurën e integrimeve që tha Zica Demi. Përpurën e integrimeve, gjithse si u bë marveshja me Bulgarinë, u bën hapa të cilat e hapën derën, mirë po për shpejtimi edhe fjallë të mira kanë të bëjnë edhe për veprimet ja bëgëtu, po edhe nga jo ndikimi geopolitik, geostrategik dhe pak në mënyrë u hapën dhe mundësit dhe u dha ftesa edhe pa u përmbushur. Mirë po, pësa i përket BES, veç kemi munda me një më vitin e kaluar, e kemi të kushtëzuar që ta marim, të fillojmë i tjeshor. Kështu që janë bë, mirë po, shpresojmë që tash në reforma do të bëjnë ashtu se duhet. Kemi kapacitet institucional për përmbushjen e reforma. Unë duhet vetëm një minutë të përgjigjem zonjës. Më pak se një minutë e kam dispozicion. 30 sekundat, lutëm. Zonjës Abazi, letë vi nesër po dëni, Ministrinë e Arsimit, dhe gjithë dokumentacion për qëfar do furnizimi publik do a japim juve, në që se do një me gazetar të vini, edhe dhe ta shikni se kur jemi të... Unë nuk jam juriste. Jo juriste, merë një juriste, merë një ekspert, shka do një, po ju lutëm... Ju të rëmoj atë ka ne po ju për cilin. Se kishte shumë, ne anëgjëshirin, me ato reagjense. Unë po fëllë për Ministrinë Arsimit. U them se kishte shumë afera tjera, po nuk isha dash të aprishim atmosferën e referendumit. Jam në deteruar të mbyllë, se të që hinë, boja tham një këshilë si majeri, pe e tham zonjës, se kur bani akuza, du t'jen edhe argumentus. Jam detyruar të arrijë sepse ju him në hak kolegëve të informacionit që e kanë përgatitur edicionin informativ të orës 22. Të nderuar teleshikues, kjo është fundi i emisionit të sonte debativ kushtuar referendumit të 30 shtetorit. Kisha kënaqësinë që të bashkëbisedoj me zotin Arvar Ademi, zotin Kastriot Rexhepi dhe zonjën Pujare Abazi. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim në emisionet e radhës. Mbrëmë atë